Bora Zemani dhe Beatrix Ramosaj bëjnë Xing me veshjen e tyre. Bora Zemani dhe Beatrix Ramosaj janë ndër femrat më të përfolura të muajve të fundit. Tregon që I krijuar mes tyre dhe Donald Veshaj ka vendosur vajzat në qendër të vëmendjes. Pas daljes së Trixës nga shtëpia e Big Brother, çdo lëvizje e tyre përcillet nga fansat të cilët së fundmi kanë krahasuar edhe veshjet e tyre. Brenda pak ditësh, vajzat u shfaqën me një stil të njëjtë fustani, me një mong njërën anë dhe anën tjetër të korsetit me prerje identike. Vajzat bëjnë Xing, edhe pse ngjyra dhe materiali dallon nga njëra tjetra.